Rrugtim të vështirë me shumë sakrifica, kanë kaluar disa gjenerata për idealin e përbashkët, lirinë e pavarësinë e Kosovës. Në periudha të ndryshme, historia gjithmonë shpalos përbuajtjet e shqiptarëve nga pushtuesit. Për shkak të peshës dhe rancisë tek pas luftës së dytë botënore. Pra, që edhe nga periudha osmane, lidha shqiptare e Prizrenit, pavarësia, luftrat ballkanike, çështja shqiptare mes dy luftave botënore, përfshi këtu luftën e parë dhe luftën e dytë, dhe deri pas luftës së dytë botënore, mendoj se është një kronologji me plot përpjekje, angazhim kombëtar për liri dhe shlirim kombëtar. Por mendoj unë pas luftës së dytë botënore, mendoj me njerë pas përfundimit të luftës së dytë botënore, shqiptarët përkatësisht Kosova u rikolonizu, u ripushtu nga okupatorët serb, ndaj edhe shqiptarët kësaj gjendje ju kundërvun edhe me veprime tjera rezistuese. Për shembull, u krijuan organizata të ndryshme ilegale të filluar nga NDSH-ja, Balli Kombëtar, organizata revolucionare në ndërhyrjen e Demaçit. Dhe kështu në kontinuitet deri te vitet e 80-ta, kur bëhen disa organizime dhe në krye vijnë disa nga veprimtarët më të veçantë, siç është vëllezërit Gërvalla, Kadrizeka, Recep Mala, e kështu me radhë, të cilët prej viteve të 80-ta e deri te vitet e 90-ta e krijojnë një shtrat të mjaftueshëm të shërben si para historia e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Angazhimi i pandalshëm për lirinë e vendit do të kurorzohej në fund të viteve 90-ta, pas shumë ballafaqimeve deri në luftën çlirimtare. Një përpjekje të gjatë, titanike kisha me quajtur të përpjekjeve të shqiptarëve, u kurorzua me luftën e fundit, përkatësisht me shpallën e pavarësisë Kosovës. Thash, vitet e pas luftës së dytë botënore dhe të vitet e 90-ta kanë qenë një muri organizatash ilegale, veprimtar, individ caktum, cilët kanë bën sakrificat të pashoqe. Dhe këtë kjo ka kriju një para histori, një bast mirë për tarë dhe të organizimi i ushtrisë shqiptare të Kosovës, përkatësisht i popullit të Kosovës në ndërhyrjen e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Zatën këtu fillon edhe me luftimet e para të familjes Jashari në ndrejtimin e komandantit legjendar Adem Jashari, që për herë të parë pra nga një rrethim që i bëhet nga organet e policisë serbe, ata i kundërpërgjigjen me zjarr, dhe kjo është data 30 dhjetor të vitit 1991. Dhe mund të them që nga kjo datë dhe në vijimësi dite dy vitet e fundit të luftës intenzive që janë 1997-1999, pra dalja në skenë e ushtrisë shqiptare të Kosovës me 28 nëntor, e deri te 12 qershori vitit 99, pra janë dy vite të mbushura me një luftë të drejtë për drejtë dhe mjaft intenzive. E pashmangshme është që në rrëfimet e historisë të mos përmendet sakrifica e familjes Jashari. Këtu kur jemi tek liria, pa dyshim, do më zdo që më duhet të nalim pak të familja kuror, të familja madhe Jasharaj, e cila kër flasim për sakrificën, kër flasim për UÇK-n, do më zdo që kupola gjithë kësaj sakrificë është familja Jasharaj në drejtimin e komandantit legjendar, që une e kam quajtur edhe qëndresa heroike e Jasharve për liri rastunik në historinë botënore. Këtë parasysh se kjo familje nga familja e ngusht, nga vetë në zori 20 antarët të familjes e ngusht, të Shaban Jasharit, pra të djemëve të ti, familjes e ti dhe të nipave mbjesave, dësa 35 të gjanë të familjes Jasharit dhe 4 familjarë që në total bojnë 59 veta, pjesë e se cilës u sakrifikuan në këtë betej. Pra, kënë gjarja ishte një gjarja arzakonisht të rëndësishme, ishte një kthesë madhe, ishte një kthesë vendimtare, e cila prekin të gjithë që në tërkomtare, diplomacit botënore këthyn kohën ka Kosova dhe u morën me to mënyrë të posaqme, pastaj u mobilizua populli dhe organizimi ushtrisë shqiptare të Kosovës mori një masovizim që rezultoi edhe me një luftë me filli.
Pas gati një dekade të çlirimit, Kosova u shpall shtet I pavarur. Shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Dhe si rezultat I gjithë kësaj sakrifice të gjyshëve dhe së gjyshëve tonë, të burgosjeve, vrasjeve, dhe shumë sfida e sakrificat të mëdha, dhe jedhimisht kronologikisht vina dhe të data 17 shkurt I vitit 2008, ku edhe zyrtarisht, pra edhe de jure e shpallim Republikën e Kosovës shtet. Dhe këtu jemi pikrisht tek një të akti të njona pi eksponateve me dveçanta, që është deklarata shpallis e pavarësis, dhe në prapaskin këtu janë dikon bi 100 flamuj të shtetet të ndryshme të Evropës që e kënë njofë pra Republikën e Kosovës. Me gjithse kanë kaluar 13 vjet nga shpallja e pavarësis, vendi balafaqohet ende me shumë probleme. Republika Kosovës me shpallën e saj shtet, mendoj që në një mos të saktuar ka rrit të rëbolaksohet, por ne jemi të vetëdijshëm që Republika Kosovës ende është e hapën, ende nuk është njohur nga disa shtete evropiane dhe me thekët veçantë një konflikt ngrirë ende ekziston mes të Kosovës dhe Serbisë. Ndaj kisha me quajt sfid në këto rrethana se do është dialogi përkatësisht mbyllja e tashmë maraton që ka ndodhur që nga pas lufta deri më sot e negociatave me Serbinë dhe padyshim disa sfida bin drejtim të zhvillimit ekonomik, drejtësisë, përkatësisht luftimit të korrupsionit, luftimit të krimit të organizum, dhe mundësisht sa ma shumë pun për të rinjit në mënyrë që mos të dalin e mërgim, por të nalin këtu dhe të zhvillojnë vendin ashtu si I ka ije. Për mbledhje të shumë fakteve të cilat krijojnë historinë, janë të shpalosura në ekspozitën e përhershme në Muzeun e Kosovës. Në kodrë të Muzeut Kombëtar të Kosovës kemi edhe kompleksin e Mirëmëngjeku, Sheku 18, gjithashtu kemi edhe Muzeun Shpia Pavarësisë. Këtu kemi Muzeu Kombëtar të Kosovës, kemi tri sala ekspozita, kemi dy ekspozita të përhershme, që është sektori I arkeologjisë, në pjesën e katin e poshtëm, dhe këtu kemi sektorin nga historia, në këtë vend ku jemi tani. Do më thonë në ekspozitën e përhershme të historisë që jemi këtu, kemi periudat e ndryshme të historisë nga lidhja shqiptare prizrenit, nga luftat balkanike, lufta porbotrore, gjithashtu vazhdoj me luftën e dytë eksponatën nga lufta dytë, dhe ju ka kushtu një rëndësie veçantë luftës të fundit të ushtrisë lëndore të Kosovës. Ekspozita e hapur në dekadën e parë të pavarësisë ka sjell në muze shumë vizitorë, e të cilët kanë shpreh interesim për eksponatet të luftës së fundit. Se cila ka rëndësinë e vetë, mirë po do të veçoja dhe interesimin në shkollat që vinë me nxënës të luftës së fundit. Kemi zonat operative të ushtrisë lëndore të Kosovës, të flamojt, kemi do të veçoja topin nga rëzolla e Skënderajt, gjithashtu motocikletë, e komandantit legendar Adem Jashari, kemi gjaketën e Viljan Bokerit, uniformën e generalit Clark, dhe shumë eksponante tjera që nuk do të veçoja se cila ka rëndësinë e vetë. Po thuaj se në secilin përvjetor të pavarësisë, Muzeu Kombëtar hap ekspozitat të veçanta që lidhen me këtë datë.